Zonja dhe zotërimi mbrëma, pas pak në revistën televizive do të ndiqni. Pas më shumë se 5 muaj, shqita parlamentare është kthyer në normalitet, por forcat politike akuzuan njëra tjetrën për pazare me reformën zgjedhore ditën që mbaroi afati komisionit ku bënte pjesë dhe Partia Demokratike. Ndërkohë Lulzim Basha u përjashtua nga seanca pasi bllokoi foltoren. Gjykata kushtetuese rrezon pretendimet e Fredi Belerit, gjykata thot se arrestimi i Belerit dhe mos lejimi për të betuar si kryetar bashkie janë të lishme. Kushtetuesia vendosi se ndaj Belerit nuk është cënuar prezumimi i pafajsisë dhe se ndaj tij nuk është shkelur e drejta për proces të rregullt ligjor. Kosova kërkon të antërsohet në Agjensinë Ndërkombëtare të Interpolit, kërkesën e bëri sot presidenti Osmani gjatë takimit me zyrtarin e lartë amerikan Todd Robinson. Osmani tha se pandimën e Shteteve të Bashkuara Kosova nuk antërsohet dot. Ministri i Jashtëm rus Sergej Lavrov interesohet përmes Serbisë për situatën në Ballkan. Krye diplomati i Serbisë Dačić që ndodhet në Moskë tha se marrëdhënia me Rusinë është jetike dhe me interes të madh, sepse është një zë kundër pavarësisë së Kosovës në Këshillin e Sigurimit. Rritën ndjeshëm infektimet me tuberkuloz në Shqipëri, gjatë vitit të kaluar u gjetën 302 të infektuar kryesisht në Tiranë dhe Durrës. Mjekët thonë se sëmundja mund të ketë ardhur nga jashtë përmes emigracionit. Këto dhe të tjera zhvillime vetëm pas sipas na ndiqni. Jemi tani më gjërësisht me zhvillimet kryesore të ditës në edicionin informativ të mbrëmjes këtu në Radio Televizionin Shqiptar. Parlamenti u rikthye një seance normale pas një periudhe të gjatë tensionesh. Grupi që sot reagoi më ashpër nga marrëveshja që solli normalitet në parlament ishte ai i Partisë Demokratike të Bashës, të cilët edhe bojkotuan punimet e kuvendit. Zoti Basha akuzoi Partinë Socialiste dhe ish kolegët e tij demokrat se kanë bërë një marrëveshje kundër reformës zgjedhore dhe kundër intereseve të shqiptarëve. Basha bllokoi disa minuta dhe foltoren e kuvendit, akt për të cilin u përjashtua. Ndjekim raportimin e gazetares Sonila Agostini. Protestat në parlament morën fund dhe sala plenare u kthye pas 5 muajsh jetës politike, por në skenë u shfaq një tjetër hall, ai i hartimit të një ligji të ri zgjedhor. Njofto që është depozituar projekt ligji nga Partia Demokratike dhe të futet në procedurë për votën e diasporës. Është domosdoshme që konsensusin për reformën zgjedhore ta shikojmë si element primar. Jo një tallje me teza jenisherësh që kthehen e rikthehen sa herë dikush ka nevojë për të bërë deputet. Ky është momenti të jepni fund teatrit. Është e qartë që vendimin e keni marrë. Dallohet në ato që thoni dhe ato që nuk thoni. Por shqiptarve ju a keni borxh tani. Se si çdo produkt që ka ricikluar pazare, të cilat janë bërë në emër të rafjes së gjoksit të bashkëkryetarësisë, sot ka ditën e fundit. Nuk kemi çfarë bëjmë tjetër veç se të presim raportin përfundimtar të këtij komisioni bipartizan që ka funksionuar më gjatë se asnjë komision tjetër dhe që si duket nuk ka asnjë produkt si asnjë komision tjetër. Faleminderit. Pas një kohe të gjatë, të gjithë demokratët ishin bashkë në një rreshtë për të përçarë. Lulzim Basha ishte ulur me sirida tabakut dhe gazment bardhit. Rikthimin e normalitetit e monitorua në sallë disa ambasador, të cilët pasi u siguruan se kuvendi hyrë në shina u larguan. Por paqja u kërcenua disa momente kur bllokimin e foltores në një formë më të moderuar e bëri Lulzim Basha, që duket se ishte viktima e parë e marrëveshjes mes rithemelimit dhe Partisë Socialiste. Çfarë i shërben interesit tuaj? Zoti Basha, do ta ndërpres fjalën. Nuk mund të vazhdosh, jo, nuk mund të vazhdosh pafund me të njëjtën argument. Jo, po të lutem tashi. Atëre jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltore. Jeni përjashtuar nga seanca për zaptim foltores. Për një ditë e ka drejtuesi seancës. Ndjeni vetëm viktimë të këtij pazari, zotë Basha? Jo. Jo, as pak. Nuk ja lejoj vetes time as të përdorem, as të viktimizohem. Seanca e sotme plenare shënon dhe fundin e punës së komisionit të posaçëm për reformën elektorale. Deputeti Demokrat Engeledi Alibeaj akuzoi rithemelimin dhe Partinë Socialiste për pazar në kurrizë të reformës zgjedhore. Ai tha gjatë një interviste për Radio Televizionin Shqiptar se Partia Demokratike nuk do të bëhet pjesë e kulisave.
Krijimi një grupi pune në Komisionin e Ligjeve pas konsensusit të arritur mes rithemelimit dhe majorancës, me qëllim diskutimin e reformave dhe ligjeve që kërkon shumicë të cilësuar, për Partinë Demokratike Zyrtare është për ligje e pazareve. Engele Dali Beaj tha për mikrofonin e televizionit publik shqiptar se ai refuzon të bëhet pjesë e kulisave në kurrizë të reformës zgjedhore. Bashkim kulisash për të mbrojtur Karrige, Karrige për cilat dhe në fakt është edhe shpërdorim interesat qytetarëve, kur, sepse kjo është pazar. Bollë kanë pasur 33 vite shqiptare të tilla pazare, të tilla bashkime kundur interesave tyre. Ali Beaj tha mëtej se marveshja mes rithemelimit dhe majorancës ka për qëllim mbrojtje në individve të caktuar nga drejtësia, me garancin që pjesa tjetër të siguroj një Karrige në kuvënd. Qar halli kanë kryetarët e se cilët grupe? Ka një hall me drejtësim. Hallet e burgjeve janë hallet të mëdhaja. Frika e madhe këtyre deputetëve këtu është pikërisht kjo. Do ta kenë një Karrige nesër në parlament? Me sa duket kanë kuptuar frikën që qytetarët nuk i votojnë. E për këtë arsye, po ja hedhin qytetarëve, duke mbajtur listat e mbyllura, pra duke garantuar Karriget e tyre. Për Engele Dali Beajin, çmimi me të cilën po sabotohet reforma zgjedhore është mjaft i lartë. Gjykata kushtetuese rrezon pretendimet e Fredi Belerit. Gjykata thotë se arrestimi i tij dhe moslejimi për dubetuar si kryetar bashkie janë të lishme. Gjykata kushtetuese rrezoi Fredi Belerin duke vendosur se ndaj tij nuk është cënuar e drejta për proces të rregullt ligjor, duke rrjeshtuar një sër argumentesh që përshkruajnë vendimin e kolegjit kushtetues. Në lidhje me pretendimin për cënimin e parimit të barazisë për paraligjit dhe mos diskriminimit, gjykata kushtetuese vlerësoi se kërkuesi nuk legjitimohet. Kushtetuesja vlerësoi me shumicë votash se kufizimi i lirisë personale është vendosur nga gjykata e zakonshme për një qëllim të ligjshëm. Gjykata kushtetuese vlerëson gjithashtu se masa e sigurimit personal arrest në burg e vendosur nga gjykatat nuk duken jo proporcionale në kontekstin e rrethanave të çështjes. Duke qenë se gjykata kushtetuese arriti në përfundimin se kufizimi i lirisë personale të zotit Beleri është bërë për një qëllim të ligjshëm dhe se kufizimi është proporcional në raport me këtë qëllim, me shumicë votash, gjykata kushtetuese nuk gjeti cënim të së drejtës së kërkuesit për të zgjedhur. Kushtetuesja një zëri nuk gjeti gjithashtu cënim të parimit të prezumimit pafajsisë për zotin Fredi Beleri. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet dhe ka marrë të pandehur ish-zëvendës kryeministrin Erben Ametaj, këtë herë për dosjen e inceneratorit të Elbasanit. Sipas PAK, Ametaj duhet të gjykohet për akuzat e pastrimit të parave dhe korrupsionit në 6 raste si dhe fshehje pasurie. E pandehur gjithashtu mësohet të jetë marrë dhe ish bashkëshortja e tij Albina Manshka. Bazuar në hetimet të zhvilluara, është zbuluar se Ametaj ka përfituar dhurata dhe udhëtime të paguara nga administratorët e inceneratorëve Zoto dhe Mërtiri. Në gjykatën e Tiranës po vijon procesi mes çiftit mbretëror Princit Leka i dytë dhe ish bashkëshortes së tij Elia Zaharia. Gjykata ka pajisur me urdhër mbrojtje princin kundrejt ish vjerrit të tij për një periudhë 1-vjeçare. Princi Leka i dytë ka marrë një tjetër urdhër mbrojtje nga gjykata e Tiranës pas atin ta ish bashkëshortes së tij Elia Zaharia. Këtë herë bëhet fjalë për një urdhër mbrojtje 1-vjeçare ndaj ish vjerrit Gjergj Zaharia. Në seancën e kësaj të njëjtë avokati mbrojtës i princit paraqiti një akt ekspertimi. Mbi dhunën e ushtruar ndaj klientit të tij, një të tillë nuk paraqiti Elia Zaharia dhe për këtë arsye gjykata urdhëroi prokurorin të vëjë në dispozicion aktet e ekspertimit për të. Për këtë arsye u shtyi edhe vendimarrja për urdhrin e mbrojtjes mes çiftit. Sipas dëshminëve të dhëna, sherri nisi fillimisht mes princit dhe ish-vjerit dhe sipas Elia Zaharias, kur ajo ka mbërritur në banesë ndërhyri për të mbrojtur babain e saj, këtu ka patur edhe prekje fizike mes tyre. Në dosje thuhet se princi Leka i dytë ka si qëllim të largoj bashkëshorten në proces divorci nga pallati mbretëror. Si mas mbrojtje, shtetasi Leka i dytë Zogu kërkoj që gjukata të vendosë që shtetasja Elia Zogu mos tjetoj ma aty, provon se shtetasi Leka Zogu ka si qëllim të përdor urdhrin e mënjershëm të mbrojtjes për të nxjerrë shtetasen Elia Zogu nga banesa, shkruhet në dosje. Në takimin e mbajtur në Prishtinë me ndihmën e sekretarit amerikan të shtetit për çështjet e narkotikëve Todd Robinson, presidenti Vjosa Osmani ka kërkuar ndihmën e SBA-s për ndërsimin e Kosovës në Interpol.
Pas takimit me ndihmën sekretarin amerikan të shtetit për çështjet ndërkombëtare të narkotikëve dhe zbatimit të ligjit Todd Robinson që vizitoi Kosovën, presidenti Avjosa Osmani u shpreh se me zyrtarin amerikan kishte biseduar çështjen e antarësimit të vendit të saj në Interpol, që sipas saj është thelbësor në luftën kundër krimit transnacional. Ky antarësim do të kontribuonte thelbësisht në rritjen e kapaciteteve tona, duke përmirësuar përgjigjen tonë institucionale ndaj krimit dhe duke fuqizuar angazhimin ton në drejtim të garantimit të sigurisë publike për secilin qytetar të Republikës sonë pa dallim. Të vetmit që përfitojnë nga mos antarësimi i Kosovës në Interpol janë kriminalët. Veçanti grupet kriminale transnacionale. Në konferencën e përbashkët me Osmanin, Robinson shprehu mbështetje për punën e policisë dhe shërbimeve të sigurisë së Kosovës. And my message to them, to you all. Mesazhi im është se SBA është këtu për të mbështetur përpjekjet tuaja në ndërtimin e strukturave të rëndësishme dhe jetike të sigurisë dhe gjyqësorit. Duam një Kosovë më të mirë në të sotmen, por edhe një Kosovë më të fortë, më transparente dhe më të sigurt në të ardhmen. Para Kosovës, ndihmës sekretari amerikan i shtetit ishte në Shqipëri, ku u takua me gjykatës, prokuror dhe përfaqësues të strukturave të luftës kundër krimit dhe korrupsionit, si dhe me kryeministrin Edi Rama dhe zyrtar të tjerë të shtetit. Ruajtja e marrëdhënieve miqësore me Rusinë është interes i tij kombëtar i Serbisë, kështu u shprehur ministri i jashtëm i Serbisë Ivica Dačić gjatë takimit në Moskë. Ruajtja e marrëdhënieve miqësore me Rusinë është interes i tij kombëtar i Serbisë, sepse do të thotë se ai gjithmonë do të ketë një zë të sigurt kundër pavarësisë së Kosovës në Këshillin e Sigurimit të Kombeve të Bashkuara, tha tejnte në Moskë ministri i jashtëm serb Ivica Dačić. Pas takimit me shefin e diplomacisë ruse Sergej Lavrov, Dačić u tha gazetarëve se Serbia dhe Rusia ruajnë marrëdhënie shumë të ngushta dhe miqësisë shekullore. Shumë vende perëndimore thonë se integriteti territorial nuk është i rëndësishëm, por në fakt është më i rëndësishmi për ne. Kjo është arsyeja pse ne duhet të mbajmë marrëdhënie miqësore me vendet që mund të na ndihmojnë më shumë, përkësisht Rusinë dhe Kinën. Ne duhet mbajmë miqtan që të na ndihmojnë të mbrojmë interesat tona më të shenjta që janë dhe interesat e shtetit të Serbisë në Kosovë, tha Dačić. Ai tha se Serbia dhe Rusia prej 185 vitesh ruajnë marrëdhënie diplomatike që bazojnë tek besimi ndërsjellët dhe shtoi se Beogradi dëshiron të zhvillojë ato më tej. Ndërsa Ministria e Jashtme ruse raportoi se kryediplomati Sergej Lavrov tha se vendi i tij vlerëson lart marrëdhëniet me Serbinë, ndërsa shtoi se është i kënaqur me mënyrën se si po realizohen projektet e përbashkëta. Toni i marrëdhënieve dypalëshe vendoset nga kontaktet e rregullta të presidentëve tan Putin dhe Vučić. Jemi të kënaqur me mënyrën se si po zbatojnë marrëveshjet mes dy vendeve, ka thënë Lavrov. Raketat ruse ndaj kryeqytetit Ukrainas Kiev plagosën 17 persona, ndërsa këto sulme nxitën presidentin Zelenski që të bëjë sërish thirrje aleatëve perëndimor për më tepër ndihmë ushtarake. Të paktën 17 persona, përfshirë një fëmijë, u plagosën të enten pas sulmeve me raketa ruse ndaj Kievit të parat pas 44 ditësh mbi kryeqytetin e Ukrainës. 4 prej të plagosurve po marrin trajtim në spital, than autoritetet. Ky është sulmi më i madh rus në disa javë dhe pas një premtimi të bërë më herët nga Moska për hakmarrjen ndaj sulmeve të fundit të Ukrainës në rajonet e saj kufitare. Ngjarja bëri që presidenti i Ukrainës t'u bëjë sërish thirrje aleatëve perëndimor për më shumë ndihmë ushtarake. Duke u drejtuar liderëve të Bashkimit Evropian të mbledhur në Bruksel përmes një videolidhje, Zelenski theksoi sa të rëndësishme janë furnizimet me municion për trupat ushtarake që luftojnë në vijën e parë. Fatkesisht, përdorimi i artilerisë në vijën e frontit nga ushtarët tanë është poshtrues për Evropën, në kuptimin që Evropa mund të ofrojë më shumë dhe është thelbësore ta provojmë këtë tani, u shpreh Zelenski. Rusia lëshoi 31 raketa mbi Kiev mëngjesin e të enjtës, ndërsa autoritetet ukrainase thanë se mbrojtja ajrore arriti t'i rrëzojë që të gjitha. Rritën ndjeshëm infektimet me tuberkulozë në Shqipëri, gjatë vitit të kaluar u gjetën 302 të infektuar, kryesisht në Tiranë dhe Durrës. Mjekët thonë se sëmundja mund të ketë ardhur nga jashtë. Perceptohet si sëmundje së shkuarës, po tuberkulozi preku 302 persona vitin e shkuar, infektimi më i lartë që pas vitit 2019. Pandemia, sipas ekspertëve, shfaqi forma më të zgjatura pulmonare, ndërkohë që format e përsëritura u rritën ndjeshëm. Pas pandemis kemi një rritje të numërit të rasteve të përsëritura. Do më thënë që është vërtet një problem, pasi ata automatikisht, nëse nuk marrë mjekimi e dur, nuk të kalojnë në rezistent bakteriale. Numëri më i madh i rasteve që ndronë tre grupmoshat aktive. Çka do thotë që ne si ekspertë shëndetit publik duhet jemi në alert tërkohës dhe mund të kemi rritje të transmetimit të tuberkulozit në popullatë.
Pavarësisht se në 10 vitet e fundit kemi rënje të infektuarve me këtë sëmundje, sipas mjekëve këtu ka ndikim edhe emigrimi i popullatës, ku edhe në këtë segment janë kapur raste. Vetëm në 2023-in ne patëm 5 raste emigrant të moshës nga 20 deri në 30 vjeç. Pjesa më e madhe të prekurve nga tuberkulozi jetojnë në Tiranë dhe Durrës, duke ngritur kështu një problem të madh për shëndetin publik. Risku i transmetimit të tuberkulozit është më i madh. Stigma ekziston akoma, pavarësisht se mund të marrin mjekim dhe përsëri shkojnë në punë. Tuberkulozi është një sëmundje mikrobike që transmetohet nga njerëzit e sëmur përmes frymarrjes, kollitjes dhe teshtitjes. Më të prekur janë meshkujt, ndërsa protokollet e trajtimit janë përmirësuar ndjeshëm, duke bërë që të bjerë dhe vdekshmëria. Pas shfaqjes së infektimeve me sëmundjen e murtajës afrikane dhe gripit të shpendëve në disa vende, Shqipëria ka ndaluar importet e derrave dhe shpendëve nga 6 shtete. Ministria e Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural urdhëroi ndalimin e importit të kafshëve të gjalla, miqit të derrit e të shpendëve nga 6 vende të ndryshme. Shkak është bërë shfaqja e murtajës afrikane të derrave në Ukrainë e Maqedoninë e Veriut. Ndaj dhe ndalimi importit dhe tranzitimi për në territorin shqiptar, çoi në urdhëresën e publikuar në fletorin zyrtare të datës 20 mars 2024 dhe marrjen e masave nga autoriteti kombëtar i ushqimit. Autoriteti kombëtar i ushqimit informoi rregullisht drejtorinë e përgjithshme të zhvillimit në fushën e sigurisë ushqimore, veterinarisë, mbrojtjes së bimëve dhe peshkimit dhe autoritetin kombëtar të veterinarisë dhe mbrojtjes së bimëve për çdo ngarkesë të shpendëve të gjallë shtëpiak, zogjëve 24 orësh, shpendëve dekorativ, materialit biologjik, vezëve të shpendëve, mishit të shpendëve të patrajtuar termikisht dhe nënprodukteve të shpendëve të patrajtuara termikisht. Vendimi fletet e për kushtet që duhet të plotësojnë produkte që nuk i përkasin këtyre zonave, për të lejuar më pas të futen në territorin shqiptar ku duhen të shoqërohen me certifikatën veterinare. Mbrojtëse janë marrë ndaj sëmundjes së influencës aviare me patogjenitet të lartë të shpendëve të shfaqur në Bullgari, Norvegji, Itali e Moldavi. Murtaja afrikane e derit është sëmundje ngjitse virale që shkakton ethe hemorragjike të derit të butë e të egër, ndërkohë në studimet e deritanishme shkencore nuk është vërtetuar se sëmundja transmetohet tek njerëzit apo kafshë të tjera. Samili ka hyrë në fazë rehabilitimi infrastrukturor, ku po investohet nga bashkia Sarand për përmirësimin e infrastrukturës rrugore. Ksamili, quajtur ndryshe Maldivet Shqiptare, tashmë ka marrë formën e një qytete europiane. Me fonde nga qeveria qendrore dhe ajo lokale, çdo rrugicë e kësaj qytete po transformohet dita ditës. Investime transformuese që po bëhen kohët e fundit në zonën turistike të Ksamilit po japin një impakt shumë pozitiv qytetit, por kryesisht pjesës së turizmit duke e kthyer Ksamilin në një destinacion më tërheqës. Banorët e kësaj qytete shprehen të kënaqur me këto punime që janë duke u zhvilluar, pasi sipas tyre të tilla përmirësime bëjnë të mundur ardhjen e më shumë turistëve. E ndjejmë mirë se ka një 20 vjet që nuk është bërë asnjë investim. Çfarë i sjellin familjit këto lloj investime? Do i sjellin rritjen e mirëqenies sepse do vinë turista, do shohin të ardhurat. Shumë e mirë. Edhe për individin e për shtetin, gjë e mirë vinë turistat e huaj, e të përpara jeta, përmirësohet ka lëvizje, qarkullimi, njerëzimi, paraja, ekonomia, të gjithave jetë në paralel. I sjellin zhvillime dhe vinë turistat. Këto investime, të cilat janë nga Fondi Shqiptar i Zhvillimit në bashkëpunim me Bashkinë Sarand, kapin vlerën prej 180 milion lek të rinj për rikualifikimin e rrugëve të brendshme dhe 99.8 milion për ndërtimin e pedonales. Muaj i shenjtë i Ramazanit shkon për te agjërimit pasi përcjell mesazhin për secilin nga ne të një muaj reflektimi. Kështu u shpreh kryetari i Bashkisë Tiranë Velia gjatë një darke iftari që shtroi mbrëmjen e së mërkurës. Me rastin e muajit të shenjtë të Ramazanit, kreu i Bashkisë së Tiranës Velia i shtroi një darkë iftari për besimtarë dhe drejtuesit e komunitetit musliman, diplomat, deputet dhe antar të Këshillit Bashkiak të Tiranës. Në fjalën e tij, Velia i tha se muaji i Ramazanit duhet konsideruar si një moment i veçantë që shkon për te agjërimet, pasi sjell mesazhin që ky muaj është moment reflektimi për secilin prej nesh. Ky është një moment i veçantë për besimtarët, është jo vetëm një moment i ndarjes nga ushqimi, por dhe një reflektimi të madh. E një reflektimit madh për një agjërim për te i vetëm vaktit dhe për te i vetëm ushqimit, po dhe veseve dhe thashethemit dhe përgojimit, edhe intrigave, edhe atyre anomalive që shoqëria jonë, si çdo shoqëri tjetër i ka,
por që në momente tila reflekton se si mund të bëhet më mirë, si mund ngrihet më lart, si mund të shenjtërohet. Velia i gjeti rastin të shprehë mirënjohjen e tij për të gjithë ata që treguan për kushtimin e tyre në ditët e vështira, siç ishte situata Termetit apo pandemia. E kam zemrën plot mirënjohje për ata që na u gjendën në ditët e vështira. Ata që kanë drejtuar xhamatin ton gjatë kohës Termetit, edhe gjatë kohës pandemisë, ata që kanë drejtuar trupin diplomatik gjatë kohës Termetit edhe të pandemisë, ata që kanë drejtuar shërbimet tona sociale dhe ata që kanë shërbyer me vendime të rëndësishme. Kryebashkiaku përcolli mesazhin se fryma e Ramazanit duhet të përkojë me frymën e solidaritetit, bashkëpunimit dhe sakrificës, të cilat duhet të mbizotrojnë përgjatë këtij muaji të shenjtë. Fushata e rekrutimit për në forcat e armatosura vion deri në mesin e muajit prill. Qendra e personelit rekrutimit ishte në Durrës ku ekspozuan mjetet e ushtrisë. Forcat e armatosura zhvilluan në Durrës aktivitetin ditët e hapura për informimin dhe rekrutimin e të rinjve. Të rinjtë dhe nxënës shkollash kryesisht kanë vizituar stendat e vendosura në sheshin Liria, ku qendra e personelit rekrutimit në bashkëpunim me komandën mbështetëse si dhe forcat detare dhe toksore kanë ekspozuar mjete dhe pajisje të ndryshme. Major Denis Apollumbaj shpjegon se të rinjtë që rekrutohen kanë mundësi të shumë të arsimimi dhe karriere pranë forcave të armatosura. Ju kemi ofruar të rinjve mundësinë se si të bëhen pjesë Akademisë së Forcave Armatosura, e cila ka sistemin bachelor 4 vjeçar dhe ofron 3 degë, marrëdhënie ndërkombëtare, shkenca komunikimi dhe teknologji informacioni. Gjithashtu kemi bursat që ofrohen jashtë vendit për të gjithë maturantët, të cilët kanë një mesatare mbi 7, sigurisht për të gjithë ata të cilët kanë një diplom bachelor, mund të bëhen pjesë e forcave të armatosura nëpërmjet kursit të pas universitar për oficerë, e cila i fillon regjistrimet në periudhën qershor-korrik. Dhe gjithashtu dhe për të bërë ushtar i forcave të armatosura. Aktualisht janë 439 vende të lira në forcat e armatosura duke u dhënë mundësi të rinjve të moshës 18-27 vjeç për të aplikuar deri në mesin e muajit prill. Fushata e rekrutimit dhe ndërgjegjësimit ka nisur muajin e kaluar dhe është kryer në disa qytete të vendit. Departamenti i Drejtësisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës ka ngritur një padi historike kundër kompanisë Apple. Departamenti Amerikan i Drejtësisë paditi të njëjtën kompaninë Apple për monopolizim të tregut të smartphone-ve përmes produktit të ri iPhone. Gjiganti teknologjisë akuzohet për shkelje të konkurrencës, duke imponuar kosto të shtuara për konsumatorët. Nëse nuk kundërshtohet, Apple do të vazhdojë të forcojë monopolin në tregun e smartphone-ve, tha prokurori i përgjithshëm Merrick Garland në një deklaratë pas paraqitjes së çështjes në një gjykatë federale në New Jersey. Kryeprokurori shtoi se kompania minon aplikacionet, produktet dhe shërbimet që do t'i bënin përdoruesit më pak të varur nga iPhone dhe do të nxisin ndërveprimin e uljen e kostove për konsumatorët. Në padi, Departamenti i Drejtësisë pretendon se kompania përdori fuqinë e saj për të kufizuar konkurentët, por edhe opsionet në dispozicion të konsumatorëve. Pas njoftimit, kompania Apple u shpreh se do ta kundërshtojë fuqishëm padin, ndërsa ka mohuar pretendimet ndaj saj. Që nga viti 2009, kjo është hera e tretë që kompania paditet nga Departamenti Amerikan i Drejtësisë. Pas një sëmundje të rënd, është ndarë nga jeta Jorgo Papingji, një ndër poetët simbol të muzikës shqiptare. Për mes tekseve, prej 20 ca vitesh, në të gjitha festivalet e radio-televizionet shqiptar dhe në audicionet e tjera muzikore, për të rritur dhe fëmi, Papingji krijoi profilin e veçantë artistik. Është ndarë nga jeta në moshën 81 vjeçare poeti mjaft i njohur Jorgo Papingji. Ndër tekst shkruesit më në zot muzikës shqiptare nuk arriti të kapërcejë sëmundjen në rënd, nga e cila vuante prej disa kohësh. Edhe parlamenti shqiptar mbajti një minutë heshtje në nderim të Jorgo Papingjit. Papingji ka shkruar mbi 4000 këngë, ndërsa krijimet e tij kanë qenë 5 herë fituese në festivalin e këngës në Radio Televizion Shqiptar, njëra prej të cilave ka marrë pjesë edhe në festivalin evropian të këngës në vitin 2014. Ai është një nga emrat më përfaqësues të muzikës popullore, qytetare apo asaj të lehtë, ku me anë të teksteve të shumta të shtrira në kohë prej 40 ca vitesh në të gjithë festivalet e radiotelevizionit shqiptar dhe në audicionet e tjera muzikore për të rritur dhe fëmijë, krijoi një profil krejt të veçantë poetik dhe artistik. Jorgo Papingji është nderuar me titullin Mjeshtri i Madh për të gjithë krimtarinë e tij që do të mbetet gjatë në kujtesën e publikut dhe të artes shqiptar.
Luka Pajreto është arbitri që do të gjykojë miqësore në Shqipëri Kili, e cila do të zhvillohet ditën e nesërme në Ennio Tardini të Parmës. UEFA ka caktuar italianin Luka Pajreto që do të ndaj drejtësi në miqësore ndaj Kilit, e cila shënon ndeshjen e ditë parë si kryesor në duele të kombëtare dhe ha. Nga sezoni 2020-2021, arbitri italian ka gjykuar 117 ndeshje në Serie A, ndërsa në arenën europiane ka drejtuar shumë pak. Një ndeshje zyrtare në Conference League, një në kualifikueset e Championsit dhe tre në kualifikueset e Conference League, ku njëra nga përballet ka qenë mes iskrës dhe... Mirë, do të lidhemi në këto momente me qytetin e Parmës, aty ku ndodhet gazetari i radiotelevizionit shqiptar në Skarço për të mësuar se si paraqitet gjendja e skuadrës kombëtare në prag të kësaj ndeshje miqësore. Eno, mirëmbrëma, si është atmosfera në kampin Kuqezi? Mirëmbrëma, erdhi nga Parma, jam pikërisht përpara hyrjes së stadiumit Ennio Tardini, ku nesër do të dynden tifoz shqiptar që do të jenë mbi 13.000 tifoz, siç e ka bërë të ditur edhe drejtori i komunikimit në Federatën Shqiptare të Futbollit Fation Kodra. Në fakt pritet të jenë edhe më shumë se 13.000, sepse duke parë parasysh siç e kemi ne zakon që i lëm shumë gjëra në momentin e fundit, mendohet që një fluks shitjesh biletat do të ketë edhe ditën e nesërme dhe stadiumi do të jetë pothuajse tërësisht i veshur Kuqezi. Pra për kombëtaren ton do të jetë në Ennio Tardini njësoj si të luajë në arenën kombëtare dhe ky është gjëja më pozitive që ka theksuar edhe tekniku Silvinho në konferencën për shtyp. Atmosfera është e qetë, me përjashtim të portierit e Trit Berisha që nuk ka marrë pjesë në seancën e fundit stërvitore. Pjesa tjetër e skuadrës është stërvitur rregullisht dhe kanë qenë jo vetëm të qetë, por edhe të përqendruar pikërisht në dy ndeshjet miqësore, ajo me Kilin që do të jetë nesër në siç thash në Tardini, që është stadiumi pas shpinës time, por edhe atë të 25 marsit në Stockholm kundër Suedis. Pra, vëmendja totalisht në këto dy miqësore, sepse janë shumë të rëndësishme në lidhje me përzgjedhjen finale që do të bëhet drejt Euro 2024. Si trajneri Silvinho, ashtu dhe lojtarët nuk duan të mendojnë për listën që do të përpilohet me 23 emra për Gjermani 2024, sepse kjo miqësore me Kilin, por edhe ajo me Suedin, janë tepër të rëndësishme, jo vetëm në aspektin e përzgjedhjes, por edhe në aspektin e sjelljes së skuadrës për testuar formën. Ajo që është më e rëndësishme është se dy emrat më të pritur, që janë Manaj dhe Broja, i pari në thirrjen e parë dhe Broja vërtet në thirrjen e dytë, por i paprovuar nga tekniku Silvinho, sepse në thirrjen e parë ishte i dëmtuar, do të jenë gati dhe me shumë mundësi do të përdoren nga tekniku Silvinho, i cili në konferencën për shtyp ngacmuar pikërisht për këtë çështje, tha që të dy mund të luajnë së bashku. Pra ky është një lajm i mirë, sepse kemi dy nga lojtarët më me talent, po themi Brojën e dim shumë mirë kush është, pavarësisht se nuk i ka minutat me Fulham, ndërsa Manaj po bën një kampionat jashtëzakonshëm, ka shënuar 15 gola në Turqi dhe mund të jetë një armë plus për të besuarit e Silvinhos. Pjesa tjetër do të jenë ata. Kurioziteti është sigurisht edhe tek Arber Hoxha, një lojtar i thirrur për herë të parë në kombëtare nga Silvinho, por edhe futbollistë të tjerë. Mos harrojmë që janë 26 të thirrur për këto dy miqësore, por janë edhe 6 lojtarë të përzgjedhur zakonisht nga Silvinho në fushatën kualifikuese që mungojnë. Dhe po të shtojmë edhe ata që janë të dëmtuar, po themi, shkoj një listë me 32 lojtarë, ndërkohë që në Europian të shkojmë me 23. Ndaj, këto performanse janë shumë të rëndësishme. Mungon Uzuni, sikur se e tham, u tentua, ose u shpresua më mirë që Berata, si që erdhi i dëmtuar nga Granada, të mund të rikuperonte, por ishte e pamundur dhe Uzuni u kthye në shtëpi. Gjithsesi nuk besoj se është një problem, sepse alternativat në krahun e majt janë të shumtë, duke filluar nga Muçolli, Seferi, Arber Hoxha që luan po në krahun e majt. Mos harrojmë që edhe Muçi mund të luajë atje, kështu që besoj që alternativat janë dhe nuk do të jetë një mungesë që do të peshojë, më shumë do të peshojë në fatet e sulmuesit për t'u përfshirë në listën finale, sepse kujtojmë që tashmë mundësitë rrallohen. Është kjo miqësore me Kilin, ajo me Suedin, të cilat sulmuesi do t'i humbasë të dy, dhe janë dhe dy miqësorët e qershorit përpara se të shkojmë në Europian. Eno, të falenderoj shumë për këtë informacion të dhënë. Mirë miq, kemi mbritur kështu në fund të edicionit informativ. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj. Natën e mirë.